Bujaradit kishte intonimi himnin nga deputeti Lëvizjes Besa, Zeqiria Ibrahimi. Si e komentoni këtë? Mendoj se, shifni, himni, ne ngritemi para himnit shqiptar në çfarë do situatë. Ne nuk e njohim si tonin himnin e Maqedonisë, për shkak se nuk reflekton vetë komunitetin shqiptar këtu në Maqedoni, si shumicë e dytë.